Aksi Nacional Tiran-Elbasan në Shapur sërish në mesdit, pas ishte blokuar gjatë paraditës së së djeles për shkak të rreshtjeve të shiut. Rruga u blokua që në orën 10 të mëngjesit për arsye sigurie, duke krijuar rrafë të gjata të automjeteve që lëvizin në këtë aks nacional. Ditën e djeshme u zhbllokua një korsi e segmentit rrugor ku vetë ministri i transporteve Edmond Hagjinasso i ndodhur në këtë aks njoftoi hapjen, por qarkullimi do të vijonte të ishte i kontrolluar për të evituar çdo lloj problematike. Aksi Nacional Tiran-Elbasan vijon të jetë bllokuar për një javë si pasojë rreshtjeve të dhërave në fshatin Ip të komunës Burzhit për shkak të punimeve. Nga rreshtja e dhërave u regjistruan dëmet konsiderueshme të banesave, ndërsa 30 familje janë evakuuar nga zona.